Kjo është ajo që dua të them. Desha ti theksoja këto gjëra. Pra, në rast se ke këto lloj, si të thuash, vizionin në kokën tënde, mos e çaj kokën, eksploro, shijo seksualitetin tënd. Në rast se nuk provon, nuk e për ta ditur kur. Për sa i përket të tjerave. Këto faktikisht janë gjëra shumë të njohura, në nuk i kam thënë unë para, i kam thënë njerëz shumë më me eksperiencë ose më të maturuar se unë ose me shkollat përkatëse për këto gjëra, po janë gjëra për shembull çfarë mund të bësh që të mbash vaginën sa më në formë, sa më në formë dhe sa më të shëndetshme. Shëndetshme, po kërkoja fjalën shëndetshëm. Shëndetshëm. Nuk janë shumë, janë gati 5 gjëra që mund të janë disa, janë shumë, po 5 kategori që unë do të fokusoja sonte të paktën. Dhe e para që dua të them është fuqia e ujit. Këtë pyetje e kam marr faktikisht nga vajzat dhe nga meshkujt, të cilët më thonë që kanë një lloj ere, kur domon për seksin oral që është aq i pëlqyeshëm si për si për femrat ashtu dhe për meshkujt ta japin dhe ta marrin, kanë një lloj ndruajtje kur vjen puna tek tek era apo tek shija e sekrecioneve. Kështu që, çfarë mund të bësh për këtë gjë? E para është fuqia e ujit. Domethënë, fuqia e ujit pastër, ujit pishëm. Nuk ka domethënë, uji është burim jete, uji është 70% e trupit ton, nuk ka, është jeta vet, nuk ka si të thuash domethënë, dhe të pish ujë të ndihmon të nxjerrësh të gjitha toksinat e papastërtitë dhe sekrecionet e tua vaginale shijojnë dhe vinë erë më të mirë. Pra, sidomos uji i marr gati 3 normalisht duhet 3 litra në ditë. Unë për shkakun nuk pi dot 3 litra në ditë. U pi goxha, mundohem goxha, por nuk arri asnjëherë të 3 litrësh. Megjithatë, në rast se e bëni, aq më mirë. Truku që unë përdor si armid, unë të paktën në mëngjes gjithmonë ujë me limon të shtrydhur. Gjithmonë ujë me limon të shtrydhur. Domethënë, dhe kjo bën që ajo era natyrale të jetë gjithmonë e freskët, sekrecionet të shijojnë mirë, ai ujë të detoksifikon sigurisht, domethënë të pastron kanalet, të pastron toksinat, kanalet e rrugëve urinare, muret vaginale, hapjen e vaginës, pra ujë, marrja e ujit është fantastike, nuk është vetëm pastrimi i mëlçisë dhe i veshkave që duan ujë, po vagina sidomos ka nevojë për këtë gjë. Sa më e pastër të jesh, aq më konfidente je. Sa më konfidente je, aq më të mirë e ke jetën seksuale. Gjithmonë, kështu që tjetra besohet ose edhe që në antikitet që thonin që ke parasysh mitra ose tamam, mitra është si truri i dytë, të gjitha emocionet, të gjitha eksperiencat, të gjitha frikrat, neglizhimet, mbledhjet, dhimbjet që keni pasur, eksperiencat seksuale të tëra mblidhen dhe depozitohen atje dhe reflektohen në këtë mënyrë. Si që ndikohen pra në mendje, ashtu ndikohen dhe tek vagina. Kështu që e di që është pothuajse e pamundur, e di, sepse unë jetoj në të njëjtën botë dhe të minimizosh stresin në këtë kohë ku ne jetojmë është pothuajse e pamundur. Megjithatë, mundohuni të gjeni kohë të jeni të qeta. Domethënë të qetësoheni dhe domethënë të thjesht të jeni, domethënë të shkëputeni një moment nga jeta me koshiencë të plot, të shkëputeni nga jeta dhe stresi i përditshëm, të qetësoheni. Mbas edhe të merrni një fjetje, pra një 10 minutë ose gjysmore, për shembull, 10 minutë nuk ka, po gjysmore, një nep. Gjysmore, sepse kur jeni të stresuar prodhoni këto hormonet e stresit edhe ato, domethënë këto hormone ndryshojnë. Stresi ndryshon pH-in e vaginës. Pra, dhe e bën që të ngriten këto organizmat acidike që japin atë lloj shijeje, ai domethënë atë lloj shije, atë lloj ere, kështu që me ndryshimin me lëvizjen e pH-it të vaginës është ndikon jashtëzakonisht kjo gjë pra në erë, në shije dhe stresi e dëmton jashtëzakonisht, i dëmton muskujt e vaginës, pra se prishet ajo mukoza që e mban, kështu që ato dëmtohen pra. Kështu që më mundohuni që të kaloni një periudhë që të jeni vetëm ju pra. Të flini, të meditoni, mbase yoga ju ndihmon shumë, nuk e di unë Tiranë kam dëgjuar që ka, është goxha tani ka filluar të jetë e përhapur goxha dhe shumë mirë që bëhet një gjë e tillë. Kështu që kjo është një gjë tjetër. Edhe ajo që unë e stresoj pa fund është ushtrimi i muskujve të fundit të pelvikut. Ushtrimi, sidomos ushtrimet e muskujve të vaginës, janë fantastike. Më muskuj duhet mbahen të jenë në gjendje që të mblidhen, të ngrihen, të mbajten dhe është faktikisht truku tjetër që është edhe e preferuar e ime. Ti je ajo që ha. Atë që ha, ashtu je. Dhe kjo është e vërtet.
edhe është shkencërisht e provuar që është një gjë e tillë dhe sa më shumë ushqim të mirë, të pasur me vitamina të hash dhe sa më shumë lëngje të konsumosh, aq më shumë i jep vetes, si të thuash, atë dhuratën e të shijuarit dhe të mbajturit erë sa më mirë, sa më freskët, sa më shishëm. Ne faktikisht gjithë njerëzit janë vdesin për ato, sidomos ne, për ato guzhinat me yndyra, për ato gjërat e mira, për mishrat e për këto. Megjithatë duhet pasur në mendje që frutat janë ato rrisin atë acidin në trupeve, e bëjnë atë, pastaj sekrecionet bëhen me atë shijen acidike të fortë që është pothuajse pothuajse që është e padurueshme. Megjithatë, frutat çfarë janë për shembull këto që janë citrusi, për shembull limoni, portokalli, qitroja, ananasi që janë të mbushura me vitaminë C, kanë, domethënë bëjnë një si të thuash heqin këto mikrobet nga trupi dhe balancojnë pH-in. Pra, këto fruta që janë me vitamina C balancojnë pH-in. Nuk ka domethënë dhe imagjino ajo shija që është që i jepet, si të thuash, domethënë vaginës nga kjo është shumë e freskët, është shumë e shishme, është fantastike. Pastaj, tjetra, shumë e rëndësishme, nuk e di se sa të përhapura janë fermentet në Tiranë, ose në gjithë Shqipërinë, në farmacira, ju sugjeroj pa tjetër marjen e fermenteve. Si suplement, unë nuk i ndaj, si suplement i tyre, është jo vetëm që bëjnë atë balancimin e bakterisë të mirë dhe pH-it të vaginës, por ndihmojnë pa fund, për të gjitha, si për anët e stomakut, probleme me stomakun, probleme me zorët, probleme me gjitha. Unë nuk do kaloj atje sepse nuk jam doktoresh që ty, por po them, ananasi është fantastik. Unë ha një në ditë, Ylka, një në ditë ha ananas, edhe më bezo, shijoj shumë shishëm. Partnerin vdes, domethënë, sidomos ai kum shef që ha ananas, vetëm ideja që po vetëm po më shikon që e ha ananasin, i jep atë çado shijoj unë sot ose nesër, imagjino sepse reflektohet. Kështu që, e di se është puna, vagina është i puna pianos. Një piano ka nevojë në mënyrë të rregullt, të luhet, të akordohet dhe të pastrohet. Kështu që, në rast se bëhen këto, ajo nxjerr ato melodit fantastike, pra ato melodit më të ëmbla që ekzistojnë. Kështu që dhe vagina kështu është, pra, krahasoni vaginën me pianon, me pianon e Oksidentit. Vdesëm për atë filmin, faktikisht, filmi shqiptar. Tjetra. Po ananas, pse nuk e dini ju, ananasi është numri 1. Nuk ka gjë më të mirë se të hash ananas dhe mbas të bësh seks oral mbas nuk ka më të mirë. Është shija është e papar. Po kjo ndikon tek meshkujt. Edhe meshkuj kur han ananas, sperma u del shumë e ëmbël. Kështu që edhe meshkujt ua sugjeroj dhe meshkujve një gjë të tillë.